Mini Schengeni i Ramës, shikoni mega skandalin, Kosova trajtohet si pjesë e Serbisë. Krijimi i Mini Schengenit duket se do të finalizohet në 21 dhjetor në një takim që do të mbahet në qytetin bregdetar të Durrësit, në Shqipëri. Ky projekt i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić ka shkaktuar shumë debat në vend. E ky projekt Rama Vučić që do të ketë dhe një hartë të vetën në të cilën në mënyrë skandaloze Kosova paraqitet si pjesë e Serbisë. Gazeta Serbe Blitz në një shkrim të gjatë të publikuar rreth këtij projekti, ku flitet për përfitimet e Serbisë dhe sfidat me të cilat do të përballet Beogradi, ka publikuar dhe hartën tragjike.